Ish finaliste e Big Brother VIP 1, Benjada Nishani, ditën e sotme ka qenë ftuar në Fan Club, teksa ka komentuar disa nga ngjarjet e ndodhura së fundmi në Big Brother VIP 3. Një prej tyre ishte edhe ikja e Romeos nga suita her pas here, direkt pasi vllai i madh e dërgoi çiftin për të kaluar disa momente romantike me njëri tjetrin, larg banorëve të tjerë pak ditë më parë. Por ja çfarë mendon Benjada për këtë situatë? Arsyeja sepse Romeo nuk është futur tek Vaska direkt për mendimin tim, është sepse burrat nga Vlora janë një çik kështu më të fortë dhe nuk shprehin dashurinë direkt, ka thënë ajo.